Mirë mbrëma dhe mirë se u gjejmë shikues të nderuar edhe me këtë emision të Drejt për Drejt Pro Vita. Bashkë do jemi me doktoreshën Vjosa Skënderi Neziri, onkologe në Spitalin Klinik të Tetovës, për të sensibilizuar bashkërisht, ajo si onkologe dhe ne si program, për të ngritur ndërgjegjen e gjitha, sidomos grave, sa i përket parandalimit dhe diagnostikimit të kancerit në gjinë, duke u nisur edhe në faktin se çdo vit, tashmë 26 vjet, nëse nuk gaboj, në muajin tetor organizohen aktivitete të shumta me rastin e këtij muaji, kur edhe shënohen, domethënë, muaji i kancerit të gjirit, ose thënë më saktë, tashmë i njohur apo jo si tetori i muajit rozë. Të tresh, faleminderit, kishe një ditë të ngjeshur dhe i afri në punë erdhët në studion e Provitës për të qenë këtu për ne dhe për shikuesit. Mirë mbrëma, faleminderit për ftesën, se vdije. Si që e bët edhe ju hyrjen e programit, muaji tetorit ose tetori roz, i njohur botërisht, është muaji i ngritjes së vetdijes për mbrojtjen gjithsesi për luftën kundër kancerit të gjirit. Dhe kjo ka filluar si iniciativë e marrë nga Organizata Botërore për Cancer Control, me qëllim që të ngritet vetëdija kolektive dhe individuale për atë se ç'është kanceri i gjirit, si mund ky të prevenohet apo të parandalohet, edhe kur paraqitet, si mund të mjekohet, dhe në një farë mënyre që duke kaluar vitet, të arrihet qëllimi kryesor, i cili është zbulimi i hershëm i kancerit dhe mjekimi sa më i plot i të gjithë pacientëve që në një fazë të caktuar të jetës së tyre preken nga kjo sëmundje. Edhe vendi ynë, sikur se gjithë vendet e tjera të botës, në muajin tetor karakterizohet me aktivitete të ndryshme që ndërmeren nga organizata jo qeveritare, nga organizata të grave të cilat e kanë luftuar kancerin apo janë duke e luftuar apo e kanë humbur betejën ndaj kancerit, dhe këto manifestime apo ligjërata apo edhe misione si kjo e juaja me mjek specialist kryesisht të lëmive që meren me trajtimin e kancerit, si që jemi në onkologët, radiologët, kirurgët, po edhe të tjerët, por ne më tepër jemi të kyqur edhe drejt për drejt, edhe drejt për drejt, ku se cila organizat, se cili individ, se cili profesionist të ndikoj në një farë mënyre që, ose të jep një pjesë nga vetja, të them kështu, që të angrisim dhe të dijen edhe atë kolektive, po edhe atë individuale, që njerëzit sa më të për informat të fitojnë për atë se ç'është kanceri i gjirit, si paraqitet, cilat janë faktorët e rizikut, kur paraqitet, si duhet trajtuar, ku duhet njerëzit të drejtohen dhe të tejkalohet kjo sëmundje. A e bëni një krahasim dikur dhe tani? A mendoni se tashmë veç në një mënyrë femrat janë të vetëdijshuara se duhet, domethënë, duke filluar me vetë kontrol, pasta edhe pse jo edhe me një eho të gjirit, pasta edhe mamografinë e kështu me radhë, si mënyra ose metode të diagnostikimit të hershëm. A mendoni se disi jemi pak më edhe të vedishme, po ju vetëm edhe femrat, po edhe familjarët tjero, pse jo edhe bashkëshorti një gruaje, për shembull, a mos flasim që edhe Ministria e Shëndetësisë vite më parë ka pasqellur domethënë një rregull, një ligj se çdo femër që ka mbi 45 vjet në shtëpi do pranoj një ftesë me një termin të caktuar, po diçka që ndoshta filloi, po ja, nuk po sa e di unë, nuk po zbatohet një gjë e tillë. Do thotë, cili është komenti juaj dikur dhe sot gruaja në aspekt të vetëdijsimit, po pse jo edhe risive që kemi të bëjmë me metodat e diagnostikimit, sepse nëse nuk gaboj doktoreshi, i vetmi lloj i kancerit i cili nëse diagnostikohet herët, mund të trajtohet, mund të themi, të rësisht, guxoj të them plotësisht, po, plotësisht, me shumë të drejtë. Në qoftë se bëjmë një retrospektiv, dhe kthehemi
të them minimum 10 vite, ndoshta edhe më tepër, po tash 10 vite unë flas më tepër për përvojën time. Dhe tani unë shoh një përmirësim të gjendjes së përgjithshme sa i përket vetëdijsimit, dhe ajo që më bën kështu të them që më jep shpresë, të them, është se tani paraqiten gra të reja që nuk kanë fare simptome, por duan të ndjekin shëndetin e gjive të tyre. Dhe kjo me të vërtetë është shpresëdhënëse, do me thënë diri në një farë mënyrë është arritur qëllimi që të ngrisin vetë dijen. Ende, për fat të keq, ende ekzistojnë raste që na vinë të jetë vonë në ambulancat tona ose pas kirurgjisë. Do të thënë shojmë se janë raste të avancuara. Dhe kjo nuk është vetëm në vendin tonë, kjo është gjithandej. Do të ketë raste kështu që nuk do të jenë të informuar ose do kendo një arsye sepse nuk janë trajtuar më herët. Ose thjesht ndoshta edhe janë shkalojnë simptomat, thjesht as që duan të besojnë që mund të ketë po, një gjë. Po, nganjëherë arsyet janë edhe individuale, psikologjike, janë të ndryshme. Por në përgjithësi, kur shohun gra të reja dhe bilet e vajzat të reja, kur vinë për shembull dhe kanë ndonjë ankesë të tipit në një fibra adenom, do të thënë një tumor benin, e kanë palpu në gjirin e tyre dhe kërkojnë konsulta, kjo është vërtet shpresëdhënëse. Po, metoda diagnostike, tani për shembull janë shumë të sofistikuara. Tani kemi ultrasonat të tipit të ri, të cilët mund t'i detektojnë edhe tumore shumë të vegjel, do me thënë. Gjithashtu, mamografit, do me thënë, mamogramet janë gjithashtu shumë të avansuar tani. Detektojnë ndryshimet diku të 3 mm, për shembull, ose rezonanca magnetike. Nga ana tjetër, gjithmonë kemi thënë se ajo halka e parë për të detektuar sëmundjen është vetë kontrolli i gjirit. Prandaj edhe ne insistojmë që në moshë qysh të them adoleshente, ashtu të fillohet të bëhet vetë kontrolli i gjirit, me qëllim që se cila vajzë ta mësoj anatominë e gjirit, dhe edhe do një ndryshim në severen, apo vetë të vi sa më herë dhe të njëtën të paraqes, dhe pastaj normal me metodat diagnostikuesis që të cilat edhe i përmenda të kompletojmë shikimin. Se është emision edukativ, përmendet do me thonë edhe në moshat më të reja vajzat, po si do e këshit përshkuar ju dadhimin e ndryshimeve në gjin, kur jemi para cikli, do me thonë qdo femër para cikli zakonisht pëson do një ndryshim. Edhe sa këto simptome ose ndryshime mund dikojnë që të mos të jemi cigurta se ndoshta bëhet fjalë për një kancer, benin. Do me thonë ose benin të jetë, po. Zakonisht, dimë se cikli hormonal i gruas ndryshon gjatë para ciklit menstrual, gjatë ciklit menstrual dhe pas ti. Dhe të gjitha këto ndryshime hormonale qojnë edhe në ndryshimin e konsistencës të gjive. Kur them konsistencës, aspektit subjektiv të ndjenjurit të gjive. Do më thënë, zakonisht gjinë janë më të tendosur para menstruacionit, gjatë menstruacionit dhe pastaj normalizohet gjithka. Do më thënë, këtu është balansi në mes të hormoneve. Por, kur duhet të dalojmë atë që është beninje nga jo që është malinje, gjithmonë ndryshimet që paraqiten të vajzat e reja, flasim vajzat deri në moshën 20 vjeçare, incidenca është shumë e vogël që gjatë kësaj moshe të paraqitet kancer, flasim deri në 20 vjet. Prandaj nuk presim ndryshime kanceroze. Nëse eventualisht paraqitet, ka raste po janë të rralla. Janë shumë të rralla. Nëse eventualisht paraqitet ndryshime, zakonisht presim që të jenë të natyrës benigne, do të thonë ndryshime hormonale ose tumore të mira, që u themi ne, dhe quhen fibra adenoma, do të thonë. Kurse nga mosha 20 deri në moshën 39 vjeçare, është ai rreziku mesatar të them që mund të paraqiten edhe sëmundje malinje duke u rritur incidenca e paraqitjes së kancerit prej moshës 40 vjeçare e lartë. Prandaj të them kufiri i moshës që më tepër paraqitet kanceri i gjirit është diku prej 45 deri 60 vjet. Do të thënë kjo është më tepër kemi incidencë. Ai vjen si para menopauzës dhe pas. Ashtu i vjen. Zakonisht me moshë ashtu i vjen. Kemi edhe raste për shkak të cilat janë më herët ose më vonë, por janë më të rralla. Më shpesh është kjo mosh. Prandaj kur e përmendë se vdje
fushata të quajtura screening, do me thënë, që i bën edhe vendi ynë, apo, është do me thënë të gjejmë sëmundje në popullatë të shëndosh. Prandaj për shkakun screeningu të vendi ynë është prej moshës 50 vjeçare e të lartë, edhe i thirin, i kanë ftesë gratë, do me thënë. Duhet kënë, se si duket në teren ose në praktik nuk... Undal, gjatë Covidit undal, për nëse para Covidit, u them me plot përgjegjësi se funksionon të screeningu, me mamografi, gratë mershin ftesa në shtëpi, që të paraqiten, tu bëhet mamografia dhe ato që kishin mamografi suspekte, u shkruajte në raport se duhet të bëjnë ekzaminim e shtesë. Tash përmendet Covidin dhe ndërprerjen apo jo të këtyre screening programeve që qeveria në fakt i sodhi dhe aty për aty doli edhe apo jo edhe paralajmërimi i intervistës së ministrit të shëndetësisë Bekim Sali, i cili ditë më parë dha për gazetarët, ku sqaroi domethënë ca elemente se çfarë po bëhet në këtë drejtim, por gjithsesi edhe theksoi edhe problemin duke normal duke ju përgjigjur gazetares kolegës son, sepse po vonohet diagnostikimi, po pse jo edhe leximi i imazheve nga radiologët, ne atë do e dëgjojmë dhe duke theksuar po e citoj atë se si pasojë e Covidit. Do thotë edhe kjo i bie ju që e thatë më herët, tashmë veç po i shohim pasojat e Covidit, po nga ana tjetër edhe ministri tha një dhanjën nga arsyet, pse po vonohen leximi i imazheve dhe pa marrë parasysh sidomos rezonancave magnetike në mbar vendin, është edhe si rezultati i Covidit, nga se kanë ngelur shumë pacient pa marrë rezultatet, edhe pse bëhet fjalë për smundje malinje, po ta ndjekim bashkërisht edhe intervistën e ministrit që e dha atje, përkujtojmë ditë më parë për gazetarët e më pas do vazhdojmë me bisedën në studio dhe gjithsesi nëse do ketë edhe shikues të interesuar për këtë temë, lirish mund të na paraqiten. Këtu në Institutin e Radiologjisë, ku kemi edhe një tjetër rast të rëndësishëm në drejtim të fuqizimit të pajisje mjekësore në këtë institucion. Pajisjet janë një nga shtyllat bazë të çdo sistemi shëndetësor, kjo së bashku me potencialin njerëzor dhe fokusi ynë është vazhdimësia në këtë proces të fuqizimit dhe modernizimit me pajisje mjekësore. Vizita e ditës së sotme në Institutin e Radiologjisë është me rastin e promovimit të sistemit të ri angiografik biplanar për procedurat intervenuese radiologjike, i cili është unik në këto hapësira në sektorin privat dhe shtetëror, këtu të ne në vend dhe në rajon. Pajisja është produkt nga prodhuesi Siemens, ndërsa vlera e saj është 27 milion denar. Gjithashtu, angiografi ofron mundësi të mëdha për të punuar përmes një sër procedurash të ndryshme, posedon performans të lartë në kontrol dhe rekonstruksione tridimensionale, përmban numër të paketeve softuerike për analiza të kontroleve përmes ngjyrosjes, matjes, vlerësimit rillogaritjes automatike në kohë reale dhe rekonstruksionit tridimensional, reduktimit të rrezatimit gjatë procedurës dhe shumë opsione të tjera. Në këtë institucion shëndetësor ka një rritje të ndjeshme të procedurave diagnostike. Për krahasim, në vitin e kaluar janë kryer në periudhën 1 janar deri në 30 qershor janë kryer rreth 16500 intervenime, ndërsa këtë vit janë kryer rreth 22000 procedura radiologjike. Instituti i Radiologjisë disponon me 4 aparate për tomografi kompjuterike, 2 prej të cilave janë blerë në 2 vitet e fundit, si dhe 3 rezonanca magnetike, për të cilave 2 janë në fuqi prej 3 Tesla, me të cilat bëhen incizime bashkohore për të diagnostikuar gjendjet më komplekse mjekësore të ne. Të gjitha aparatet për kompjuter tomografi dhe rezonancë magnetike janë në funksion të shërbimit, në shërbim të pacientve. Edhe një tjetër risi për të cilën po punojmë është edhe sistemi BACS, me të cilin do të kryojmë një cloud ose ndryshe thënë në një re digitale, ku të gjitha incizimet nga të gjitha qendrat diagnostike në shtetë do të jenë të lidhura në një platformë qendrore
dhe ekzaminimi ose leximi i materialeve do të jetë nga radiolog të lirë, pa marë parasysh lokacionin ku gjenden. Përse mundet ma lindet, përse të ndimohet atyre pacientëve që kanë pritur 2 muaj po, rrallë? Po, kështu, ne edhe në të kaluar në jemi vetëdijshëm dhe kemi shumë evidenca se pritjet për ekzaminim, për diagnostikim janë më gjata se sa periudha e cila është e nevojshme për trajtimin e pacientëve. Mirë po, pa diagnost të sakt, nuk mund të jepet terapi, prandaj edhe kishte shumë zgjatje në rezultatet, sidomos në Institutin për Radiologji këtu te ne. Lidhur me zgjidhjen e këtij problemi, ne kemi një qasje në furnizimin me pajisje, sikur kjo që po e promovojmë sot, që të kemi sa më shumë pajisje funksionale. Të gjitha pajisjet në këtë Institut të Radiologjisë janë funksionale dhe në shërbim të pacientëve, por për të ndihmuar sistemin, për të përballur edhe fluksin e madh, për arsye se në fjalimin që e prezentova në fillim, e ceka se këtë vit kemi 5.000 ekzaminime më tepër se vitin e kaluar në 6 muajin e parë. Që nënkupton se rritja e numrit të shërbimeve shëndetësore është dikun rreth 40% më tepër se vitin e kaluar, që nënkupton edhe vones në dhënien e rezultateve finale, të cilat janë të nevojshme për trajtimin e pacientëve në kohë. Lidhur me këtë, në bashkëpunim me Bankën Botërore, kemi një furnizim të sistemit BAX, i cili nënkupton një mjegull digitale në të cilën çdo incizim digital i cili bëhet në cilin do qoftë institut të radiologjisë në ose në qendrat diagnostikuese në vendin ton, ngjiten në atë cloud ose në atë mjegull dhe zbriten nga ana e radiologëve të cilët janë të lirë ta lexojnë pa marrë parasysh institucionin nga i cili është incizuar. Ja pra, shikues të nderuar, do qet edhe një herë ministrin e shëndetësisë, i cili gjithashtu u pajtua se kemi ngjecje në leximin e imazheve, po pse jo edhe në shtrimin të incizimeve të ndryshme të cilat duhet të bëhen për të diagnostikuar me kohë këto raste të rëna, të cilat nëse nuk diagnostikohen me kohë, trajtimi i tyre mund të jetë shumë i vështirë. Doktoresh, cili do jetë komenti juaj? Ju jeni në Spitalin Klinik të Tetovës. Ky është komenti, domethënë, i ministrit ku e pam, domethënë, dhe e pranoi se gjendja është e tillë në mbar vendin, por nuk mund të themi se kemi probleme me pajisje të sofistikuar, por problemi qëndron në terminet, problemi qëndron në atë se nuk mund vinë, do me thënë, me kohë që të bëjmë një rezonancë magnetike, një mamograf, apo kështu me radhë, por gjithsesi edhe problemi më i madhë, nëse nuk është ashtu mund, do me thënë, dhe thjeshtë edhe ju të ipni mendimin e juaj, leximi me mazhe vonohen me 2-3 muaj, 5 muaj, 6 muaj, e kështu me radhë. Si e komentoni ju këtë gjendje, përgjithsi, dhe çfarë do të thotë kjo vonesë nga këndë vështrimi një onkologe kur e dim se ndoshta eventualisht lëngojmë nga një smundje malinje, po pse jo edhe kanceri e gjirit, po, e pastaj trajtimi. Që ndalemi pastaj edhe në gjendjen me Spitalin Klinik të Tetovës, ku ju edhe punoni. Dhe thamë, metodat diagnostike janë pjesë shumë e rëndësishme e trajtimit, prandaj edhe pa ato halka tjera pastaj do të ngjesni shumë. Kjo ngjecje e leximit të imazheve, qoftë të rezonancës magnetike apo të CT-s, ndoshta këtu janë të ndërthurur më tepër faktorë, tash unë nuk mund të di sakt se çka ndodhe në klinikën e radiologjisë, ndoshta kanë mbi ngarkesë, ndoshta kanë mungesë mjekësh, zdi. Në rregull, nuk do të thotë që mund ta dini atë, po mund ta dini edhe mund të na thoni se çfarë do të thotë kjo dhe sa është me rëndësi që të zgjidhet sa më shpejt ky problem. Nga se parashtroi, domethënë ose në fakt e paralajmëroi një zgjidhje se ndoshta imazhet do të shpërndahen ato nëpër institucionet e tjera, ku do ketë më pak punë aty do sepse edhe kështu nuk shkon. Po, do të thënë, unë pajtojmë ma atë dhe e ceka. Do të thënë, metodat imazherike janë pjesë shumë e rëndësishme e trajtimit në mjekësi. Dhe prandaj ata duhet të jenë
sa më shpejtë lexohen që pastaj edhe mjekët specialistët të mund të kryjnë punën e tyre. Ne që varemi prej imazherisë. Prandaj tani nuk mund të flas për atë se çfarë problemi ka aty, po mund të them se vonesat kanë pasoja tjera pastaj sepse vonohen trajtimet e radhës. Po, këtë po e pres në fakt nga ju, po. Kjo është përgjigje gjendje reale. Në spitalin ton, klinik ku unë punoj, domethënë, leximi i CT-s, veçanërisht i CT-s mund të flasë më tepër CT i kemi. Vonesat janë deri një javë, do të thënë maksimumi është një javë. Veçanërisht kur bëhet fjalë për karcinoma, ato nuk kanë vonesë më tepër se 3-4 ditë. Do të thënë këtu kolegët ton radiolog që janë me të vërtet janë mundohen që t'u japin përparësi këtyre pacientëve. Ndoshta ne jemi spital më i vogël dhe mundemi të komunikojmë me njëri tjetrin, për shembull kur kemi pacient me kancer që ka përparu sëmundja flas, ose kirurgët kanë një pacient që kanë me kancer, bisedojnë me kolega që sa më shpejt ta zgjedhin, me qëllim që mos ngjet pacienti. Kemi edhe në periudha, për shembull, kur ka dhe një defekt aparati, për shembull, si ndodhi një herë me ultrasonin, për shembull, ndodhi me mamografin, ndodhen ka një herë me rezonancën magnetike, po janë këto të natyrës teknike, për shembull, prishën ndo një pjesë, e diçka dhe kështu, këto format të imazherisë pas nuk mund të realizohen. Është materie gjallë, do me thënë, këtu gjithë shka mbaret prej diçkahit dhe komplikohet pastaj. Prandaj, sa më tepër që menaxhimi të bëhet në mënyrë më efikase dhe kur ka ngjecje të zgjidhet më shpejt, tu jepet prioritet gjërave, veçanërisht këto që janë sëmundje malinje, për shembull. Që edhe nuk presin fakt, apo jo, po, sa më tepër shtyhet trajtimi po, dhe terapia, që më tepër mund ndikoj. Mendoj se vetë politika e Ministrisë së Shëndetësisë në përgjithësi të shtetin duhet më tepër të jetë i fokusuar të jetë përparësi sëmundjeve malinje në një farë mënyre. Sepse me të vërtetë janë sëmundje që nuk presin. Janë sëmundje, nuk them se tjerat presin, sepse secila e ka urgjencën e vetë. Definitivisht. Aty sonte po flasim për kancerin e gjithë. Tash flasim aty këtu ndoshta përmenden edhe sëmundje tjera të malinjet, po. Ndoshta kështu do zgjidheshte. Në një farë mënyre ky boshllak. O vetëm ti përkujtojmë shikuesit se mund të kyçen në emision përmes linjave telefonike dhe besoj se ndoshta do keni çfarë të pyetni ndonjë dilemë të juaj, pse të mos e sqaroni përmes emisionit Provita ose thënë më saktë përmes onkologës e cila sonte na nderoi me prezencën e saj në studion ton. Doktoresh, domethënë sa më tepër vonohet diagnostikimi, aq më vështire keni edhe ju si onkolog për të filluar trajtimin e pacienteve. Që të mos ngelim borç, do me thënë, ne undalem tek përmendet vetëm ca simptoma, apo jo. Por shkaqet edhe njëra, mund të t'i dim se zakonisht, kur flasim për smundjet malinje, radhë herë ndonjë onkolog, apo radiolog, apo ndonjë ekspert, mund të t'i thekson sakt Se zakonisht thotë është një problem që ka të bëjë ndoshta me gjenetikën, pastaj me mënyrën e të ushqyerit, të jetës, stresit e kështu me radhë, definitivisht duhanin e përmendim si një nga shkaqet kryesore, por kemi edhe persona të cilët ndoshta ka një jetë të shëndosh, po preken me kancer, ende nuk e dim. Ne nuk di sa, po, ja, këto janë ca sekuenca të marra në spitalin ku punoni. Jo, pavarësisht kësaj, shikuesit mund të shohin se si punohet në repartin e juaj. Onkologjist, në repartin e onkologjist. Faktorët e rrezikut të cilat ndikojnë në paraqitjen e kancerit të gjirit, do i ndajmë në dy grupe të mëdha që pastaj më le të sqarojmë. Në grupin e parë bëjmë pjesë faktorët të cilat janë të brendshëm dhe të cilat nuk mundemi ne të ndikojmë dhe faktorët e grupit të dytë janë faktorët e jashtëm ose faktorët ku ne mund të ndikojmë si individ flas. Në faktor të brendshëm ose aty ku ne si individ nuk mundemi të ndikojmë, numërojmë gjinin, sepse gjinia femërore është gjinia që kryesisht preket nga kanceri i gjirit, prandaj edhe flasim gjithmonë që të ngrejmë dhe dijen e gjinisë femërore, sepse gjinia mashkullore preket 1-2% nga kanceri i gjirit, domethënë është një përqindje shumë e vogël. Pastaj kemi moshën.
edhe më herët e theksova, me rritjen e moshës rritet incidenca e paraqitjes së kancerit të gjirit. Kufiri I paraqitjes së moshës më shpesh që paraqitet thash se është mbi moshën 40 vjet, kryesisht 50, 60, 60, 65 paraqitet kanceri gjiri. Pas këtyre dy faktoreve, kemi anamnezën familjare pozitive. Që nënkuptojmë me këtë? Nënkuptojmë që individi në familjen e vetë, veçanërisht familjen e ngushtë, këtu duhet të përmendim nënën ose tezen, do më thënë nga ana e nënës, ka të sëmur me kancer gjiri, që e ka te kaluar apo e ka humbur betejën. Pastaj, kemi faktorët gjenetikë. Në faktor gjenetik I përmendim dy gjene shumë të rëndësishme, janë gjeni BRCA1 dhe BRCA2 ose BRCA1 dhe BRCA2, që është e njohur kështu botërisht, të cilët janë përgjegjëse BRCA1 në 75% të paraqitjes së kancerit të gjirit dhe BRCA2 në 6% të paraqitjes së kancerit të gjirit dhe pastaj edhe në kancerin e pankreasit, ovariumeve dhe prostatës. Pas këtyre kemi faktorët reproduktiv, do më thënë moshën, kur paraqitet menstruacioni I parë, zakonisht te femrat, te të cilat menstruacioni I parë paraqitet para moshës 12 vjeçare, kanë një rrezik më të lartë për t'u ballafaquar me kancer gjiri dhe menopauza e vonshme, do më thënë kur menopauza paraqitet pas moshës 55 vjeçare. Gjithashtu, në qoftë se lindja e parë bëhet pas moshës 30 vjeçare, ose në qoftë se një femër as pak nuk ka lindur. Këto do të thënë janë faktorët e brendshëm. Në grupin e faktorëve të jashtëm, ku mund të ndikojë individi, marrin pjesë pesha trupore, dhe këtu theksi veçantë është obeziteti, ose mbi pesha. Përse? Sepse studimet kanë treguar që individja morë, I cili deponohet te njerëzit e me mbi pesh, është burim I sekrecionit të estrogenit, ose hormonit femëror, I cili është përgjegjës për paraqitjen e kancerit të gjirit. Gjithashtu, alkoholi dhe duhani. Pirja ose konsumi më të përse një gotë verë në ditë, ndikon në paraqitjen e kancerit, në rrit rezikun për të paraqitë kancerit gjirit dhe duhan pirja, gjithashtu. Në grupin e faktorëve të jashtëm, merë pjesë dhe aktiviteti fizik. Dhe tani dolin edhe me komunikat, organizata botërore shëndetësisë dhe ishin shumë të sakt. 10 orë aktivitet fizik në javë e zvoglon rezikun për kancer të gjirit diku deri 70%. Do më thënë dhe këtu e potencuan ecje në shpejt. Një deri një orë gjysë në ditë, ecje të shpejt, do më thënë e zvoglon të rezikun për paraqitjet e kancerit të gjirit. Gjithashtu, në faktor të jashtëm, bën pjesë ndotje e ajrit dhe mjedisit ku jeton individi, do me thënë, rezatimet e kafazit të krahrorit në moshë të re, për arsye mjekësore, normal, dhe pirja e terapisë zëvendësuese hormonale, kontraceptivëve oral. Të cilat për këtë përdoren. Shumë pak flitet, doktoresh, dhe ja, tani për shqyzoj rastin, e sidomos kur I dim se edhe, sa do këtë për ndikon edhe kjo jeni, dhe me thonë, apo jo femër jeni mjekë, ndoshta janë më të lira kur flasin, sidomos femrat më të reja. Sa në fakt, duhet edhe mjeku amo, se thëmë sakt, në përgjizit flitet për këtë se valë ndikojnë, apo jo mjetet kontraceptive, cilat më veç ditëve sotit përdoren dhe konsumojnë nga njëra anë, e ka lëvërdit e veta, po jo nga se ndalojnë shtatzanit e padëshirume, po nga nga që tërduhet të ketë kujdes këtë drejtim me kë më te për vajzat të konsultohen, ose më të rejat. Po, prandej edhe edukimi seksual në shkolla, do më thënë është një zgjidhje, ku vajzat duke u informuar për benefitet dhe rezicet e përdorimit të kontraceptivëve oral në një farë mënyre, do kënë njohurit të përgjishme. Po, kontraceptivët oral janë efikas për shtatzanit e padëshirueshme, por kontraceptivët oral gjithashtu janë rrezik potencial për paraqitjen e kancerit të gjirit. Dhe, mos të keq kuptohemi këtu tani, marrja e terapisë hormonale zëvendësuese merret edhe te gratë të cilët për shembull kanë sterilitet, shërohen nga steriliteti dhe është pjesë e protokolleve të ginekologëve që ua rekomandojnë këtyre grave. Dhe krejt është në rregull, por duke ditur një grua se është dashur, të konsumoj kontraceptivat oral për një qëllim të caktuar, sepse ka dashur ta shijojë mëmësinë, atëherë
Sa më herët duhet të filloj me ekzaminimet, vizitat të radiologu ose të ginekologu, të mjeku am për gjitë e saj. Do të të filloj qysh në moshën 35 vjeçare, do të them, të bëj mamografinë e parë në moshën ose në qofse ma vonë ka fillu të merë kontraceptiv oral, në moshën 40 vjeçare të bëj mamografinë e parë dhe para asaj, çdo vit të bëj ultrasonin e gjirit. Do me thënë, nuk do të thotë se mos të merë një fare tash kontraceptiv se do të paraqet kanceri gjirit, nuk është këtu poenta. Poenta është në qofse e keni pa tjetër të merë një kontraceptiv oral, është në regull, por ama duhet të kujdeseni t'i bëjnë kontrolat e gjirit që mos paraqitet kanceri gjirit. Gjithashtu, gjithdhënia, pediatrët gjithmonë stimulojnë nënat e reja që të vazhdojnë gjithdhënien minimum për një vjet. Dhe është vërtetuar shkencërisht se gjithdhënia për një vjet e zvoglon incidencën për paraqitje të kancerit të gjirit, sepse bie niveli estrogeni gjatë gjithdhënies. Dhe kjo është me shkencë e vërtetuar. Dhe tani, kemi raste kur nënat nuk kanë mundur të sigurojnë fëmijëve të tyre gjithdhënie një vjeçare dhe nuk duhet as të kemi panik se do të sëmuren nga kanceri i gjirit, sepse gjithashtu shkencërisht statistikat tregojnë se 35% e grave që kanë pasur faktor rreziku janë sëmur nga kanceri i gjirit dhe 70% e grave që nuk kanë pasur faktor rreziku sërish janë sëmur nga kanceri i gjirit. Domethënë, prandaj kur flasim cili është faktor kryesor nuk mund të themi. Domethënë, bëhet përzierje jo rastisht edhe në fillim kur ju pyeta për shkaqet e paraqitjes zakonisht nuk kemi diçka strikte. Strikte. Sakt, po ja sugjerime janë këto statistika opinione, që jepen, po sipas gjithmonë në onkologji flitet për statistika sepse në bazë të statistikave nxjerrin konkluzionet dhe ashtu edhe themi për shembull për shkak të kësaj kemi këtë rritje. Ashtu edhe sensibilizohet në përgjithësi gjinia femërore. Doktoresh, kemi cistat, cilat nuk janë shumë serioze dhe po për ju onkologët janë diçka shumë banale. Për ndoshta për gratë janë, domethënë probleme shqetësuese shumë serioze, pastaj benigne, gjithashtu për ju janë jo të rrezikshme dhe pastaj kemi ato malinje që fatkeqësisht edhe janë në faza të ndryshme, domethënë varësisht se kur detektohen. Çfarë do kishit thënë ju këto? Për të na sqaruar edhe një herë, jo që nuk kemi përmendur, domethënë apo jo këtë temë në programin tonë, po megjithatë edhe ne si zakonisht do vit sensibilizohemi dhe thjesht pse të mos marrim domethënë opinione dhe pse të mos na informoni për risit, për ato se çfarë organizata botërore ka konkluduar gjatë këtij viti. Patjetër, ndryshimet hormonale siç disa herë sonte përmendi, ndryshimet hormonale në organizmin e gruas din të shkaktojnë formacione të tipit të cistave, të njohura kështu në popull. Në popull, ashtu po i them edhe unë që të na kuptojnë shikuesit se për çfarë po flasim. Të cilat faktikisht janë ndryshime benigne ose ndryshime të mira që ndodhen në indin e gjirit. Dhe këto janë formacione të rregullta të mbushura me përmbajtje të lëngshme që paraqesin ankesa subjektive të tipit të dhimbjes dhe pickimit në gjiri që i shqetësojnë gratë me të drejtë, sepse nuk janë të gjithë mjek, por pastaj me ultrason diferencohen se bëhen fjalë për kista ose për cista të cilat në ciklin e radhës menstrual mund vetë vetiu të pastrohen dhe gjithçka të përfundojë me kaq. Apo mund të perzistojnë të njëjta, domethënë të ekzistojnë ende dhe me muaj të tërë të ndiqen. Në qoftë se rriten dhe shkaktojnë shtypje në indin e gjirit, atëherë nganjëherë rekomandojmë që të bëhet zbrazja e përmbajtjes së tyre nga ana e radiologut intervent. Por nuk janë të diçka që rrezikojnë shëndetin e gruas. Fibroadenomat ose tumoret benigne, të cilat janë karakteristik e vajzave të reja, them kështu, gjithashtu janë pasojë ndryshimeve hormonale në indin e gjirit. Këto janë tumore që nga ndryshim nga cistet nuk janë të mbushura me lëng, me përmbajtje të lëngshme, por janë me ind, domethënë janë indore, kanë formë të rregullt dhe problemin e vetëm që shkaktojnë është rritja e tyre dhe diskomforti në gji. Prandaj, rekomandohet ndjekja në qoftë se nuk rriten dhe në qoftë se nuk shkaktojnë dhimbje ose
shqetësime subjektive dhe largimin kirurgjik të tyre në qoftë se gjatë ndjekjes të tyre pësojnë rritje. Dhe grupi i tretë, ai që është më i rëndësishëm dhe që duhet t'i kushtojmë tani vëmendje, janë ndryshimet malinje apo kanceri i gjirit. Kanceri i gjirit ndahet në disa tipe histologjike, prej të cilave më i shpeshti është kanceri duktal i gjirit, domethënë, dhe është, të them, përveç që është më i shpeshti, ka edhe prognozën pak më të keqe, pastaj vjen kanceri lobular i gjirit dhe nën tipet e tjera, si që është ai tubulari, tubulolobulari dhe sëmundja pegjet. Por, sonte kryesisht do të ndalemi te kanceri duktal i gjirit, i cili paraqitet në përqindjen më të madhe të malignitetet. A mund të këseni duktal, qëfar i bje që të na kuptojnë pak? Me që anatomia e gjirit, do më thamë, përbëhet prej duktuseve, themi, no, ose duktuset në shqipi, themi, se janë gype. Ashtu duke, gjirit, do më thamë, është në formën e gypave dhe pasta janë lobuluse. Duke të kishim në ca sekvenca filmike të marra nga... Rjetet sociale, po së di i pana, po jo shikusit, me gjithat në rejdo, po... Po, dhe më se aftu të... mundoha, se po. Ta përshkruajmë disi përmes imazheve, se si duket, po... Po, dhe më thënë, emri është të marë nga anatomia e... Për, nga anatomia e indit të gjiri, prandaj dhe quhet karcinom duktale. Dhe më thënë, zhvillohet në kype, ta them, kushtimisht, tani, në ato pjesë të gjiri, prandaj dhe quhet duktale. Ndarja e kancerit të gjirit bëhet, dhe më thënë, në faza, nga stadi 0, dhe me thënë, dheri në stadin e 4, ku stadin 0 e kemi karcinomen in situ, dhe kjo është forma kur kanceri nuk e ka depërtuar membranën bazale, dhe me thënë, është diferencimi histologjik. Dhe pastaj, si rritet tumori, si e depërton membranën bazale, dhe si preke nyet limfatike të sqetullës, kemi një progredim në përfaza, derisa arrim të faza e 4 dhe kjo është stadi me metastaza, do më thënë, kur kanceri nuk është i lokalizuar vetëm në gji, por i preken edhe organet e tjera të organizmit. Dhe pacientët shpesh e kanë një frikë, kur diagnostikohen për herë të parë, zakonisht diagnostikimi bëhet, do më thënë, përveç që bëhet me ultrason, mamografi, meret edhe biopsioni. E këtu do të ndërhim, fani, okay. Po besoj që do më kuptoni. Shpesh pacientë duke menduar se nëse thjesht ashtu mendojnë, tash pse nuk e di mende, okay. Por e di se me çdo kontakt ose çdo herë kur bie kjo temë, disi ngurojnë që të bëjnë funksion të shpohen të merret lëndjet për të dëmgu për të diagnostikuar sak dhe sigurt, por ja që shumë pacientë, domethënë, nuk duan ta bëjnë këtë, këtu jeni për ta dhënë këtë sqarim, në fakt është e vërtet apo jo ajo, se cili është komenti juaj. Por duket kemi në linje telefonike, të shofim nëse ende është në linje telefonike ndonjë shikuese. Alo? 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 Jeni në Provita Urdrani? Linja është... Alo? Ju lutem nëse na dëgjoni, jeni në Provita Urdrani. Regji, kemi apo jo telefonat? Endert? Alo? Ju lutem nëse jeni në linje, e si duket jeni në linje telefonike, mund të parashtroni pyetje. Ne po ju dëgjojmë në studio. Alo? Regji, ne do vazhdojmë doktoresh bisedën, nëse eventualisht na dëgjon shikuesja, ose shikuesi le të ndërhyjnë, çka të them tjetër? Linja është e hapur. Biopsioni. Biopsioni është ndër etapat e diagnostikimit të kancerit të gjirit dhe të biopsioni dallojmë disa lloje të biopsionit, prej të cilave njëra është biopsion me gjilpër të hollë ose fine needle aspiration biopsy dhe e dyta është core biopsioni ose biopsioni me gjilpër më të trash. Dallimi në mes këtyre dyjave është se kur bëjmë biopsion me gjilpër të hollë, te ky lloj i biopsionit, do të thënë nuk merret int, po thjesht merret citologji. Do të thënë shifet se bëhet fjalë për karcinom ose nuk është karcinom. Dhe pikërisht këtu janë disa stade të klasifikimit, do të thënë prej 1 deri 5. Në qoftë se është klasifikimi 5, kjo do të thotë se është karcinom. Në qoftë se është prej 1, 2, atëherë duhet të ndiqet. Në qoftë se është 3, gjithashtu ndiqet, i 4 shi veç është i dyshim mund të merret biopsion. Pacientët shpesh
kanë atë frikën dhe thonë, kam stadin e 5 të sëmundjes, dhe mendojnë se është përhap sëmundja në për trupin e tyre. Ose kemi dëgjuar në faza e 4 të 5, më veç aq edhe ekzistojnë 4 faza, 5 të në nuk... Pra ndi, e 5 të gjithë mund të regon se, do më thënë, bëhet fjallë për karcinom, a o kuptu. Gjithë faza tjera janë, suspekta, po, pritet, po. Kurse, me kor biopsionin, ku meret int, do më thënë, nga ta shlasin për gjirin, bëhet në ultrason, meret in, do më thënë, me më te për shpime, zakonisht meren tre porcione nga tumori, për të par histopatologjin, do më thënë për të par inin, për të pas e bëhet fjallë për karcinomën duktale, lobular, ose është e për zjer. Dhe pastaj, kirurgu e ka të qartë se për cilin lloj të kanceri bëhet fjallë dhe vazhdon trajtimin e tja, të bëj largimin e tërë gjirit, apo kvadrantit, sa një limfatike të nënsqetullës dhe kështu mera dhe, pyetja juaj se me funksionës e biopsionat përhapet sëmundje. A mund do të që të shpërndahet, se kjo dhe me thënë edhe kolegu juaj me vitet tërë i cili, apo tani më fatmirësisht kemi disa onkolog shqiptar, se dikur këshim vetëm një, apo jo nëse nuk gaboj desh, duesht edhe me thënë edhe falemdroj edhe atë, po edhe kolegët tjerë që shdojrë kanë qenë këtu. Edhe pse gjatë në gjdoj emision ka theksuar ose keni theksuar edhe ju se nuk shpërndahet, me gjitha ende egziston opinion në populacje nëse bëhet biopsion. Biopsioni, dhe me thënë, në gjithë mund të shpërndahet. Jo, nuk është e vërtet, sepse me biopsion nuk bëhet shpërndarje e sëmundjes për kundrazi, biopsioni është metod për diagnostikim sa më të saktë të sëmundjes për pastaj të vazhdoj trajtimi i radhës. Dhe me thënë, as pak biopsioni nuk ndikon në shpërndarje e sëmundjes. Në shpërndarje të sëmundjes ndikon vetëm pritja. Sa më gjatë që presim, aq më të avansuar do të kenë sëmundjen, sepse, e dini, ndryshim, rritja e kancerit është proces biologjik, është proces genetik, dhe tani brenda 3 muajve i duhet qelizës kancerogjene që të rritet dhe të formësohet dhe të formohet një int tumoros i cili pastaj rritet nga 3 cm, 5 cm dhe kështu me radhë, që pastaj t'i jepet ndryshimet makroskopike që i themi ne në intin e gjirit. Dhe tash çfarë janë ato simptome, domethënë që do t'i qonin gratë që të dyshojnë se bëhet fjalë për kancer të gjirit. Simptomet të cilat nuk duken, janë ato kur paraqiten ndryshime të vogla molekulare të indi i gjirit dhe nuk mund t'i sheh gruaja me sy, do të thënë, as me vetë kontrol nuk mund t'i sheh. Prandaj ne themi që të bëhet ultrasoni qysh në moshën e hershme dhe mamografia e parë në moshën 4 vjeçare. Sepse, gjithashtu statistika tregojnë se me mamografi janë zbuluar ndryshime në indin e gjirit të cilat pas 2 viteve ka mundur gruaja me anë të prekjes i detektoj. Dhe mamografia i zbulon 2 vite më herët. Aty është edhe qëllimi i diagnostikimit të hershëm. Pastaj, kur paraqitet kanceri dhe ai duket në mënyrë makroskopike, çka është makroskopike, do të thënë nëse kemi lëkurën e skuqur, kemi tërhiqjen e thimthit nga brenda, kemi sekrecione nga gjiri, ose mo them se ta shumë avansuar tjetë humbjen e peshës, dhimbjen e eshtrave, maramendje dhe humbjen e vedijes, ose prishjen e tërsishme të konsistencës së gjithë, ma kjo është kanceri avansuar. Dhimbja eshtrave, çfarë ka të bëjë me... Në qofë si ka kapluar me metastazeve në eshtra. Në më thënë qofë se duket kanceri në gjithë, sepse prishjen anatomin e gjiri dhe pastaj përhapet edhe në eshtra. Në më thënë jetë metastazë dhe kjo është forma më avansuar e sëmundjes. Kam shumë pyetje këtu në faqen e Provitës, do të thotë në Facebook, po një prej tyre do e lexoj. Bëhet fjalë për grua shtatzënë dhe është në dilemë duhet apo jo, dhe a guxoj apo jo mamograf, incizimin në mamograf, nga se si duket duhet ta bën. Për gratë që janë shtatzëna, nuk rekomandohet mamografia, por në qofse ka në një ndryshim që është suspekt në gjirin e saj, rekomandohet rezonancë magnetike e gjirit, të më thanë të bëhet, përveç ultrasonit të gjirit që duhet ta bëj. Rego, edhe një dilemë, doktoresha, shpesher radiologu lexon dhe konstaton apo jo se bëhet fjalë për një kancer në gji, pse të mos themi edhe malenja apo jo, sepse për këtë është edhe më tepër emisioni, se kjo është diagnozë më serioze, shpesh ndodhë onkologu të mos është për... Onkologu është halka e fundit, radiologu kirurgu... Këtu dhe me dhënë, kirurgu shef më te për më duket që të heqë problemin me ko, pa marësish ndoshta edhe mund të mos jetë malinje, po nuk do në të rezikon, ashtu s'paku kam përshtypjen edhe vjen dilemë, dhe me thënë, onkologu thot të presim, kirurgu thot jo do heqim, pa marë përrasysh është beninge, malinje, ose pse ju edhe ato beninge, disi, si e keni ju mendimin këtë drejtim?
Ekziston apo jo ndonjëherë ndonjë dilemë ose vetë pacienti nuk mund të vendosë sepse onkologu thotë diçka tjetër, kirurgu tjetër? Gjithmonë kur vendoset për një trajtim mjekësor, gjithmonë bazohet kirurgu, onkologu, radiologu bazohen në modalitete dhe në rekomandime shkencore që rekomandojnë në gjithë botën dhe asgjë nuk bëhet jashtë asaj. Kur flasim për gjirin, në qofë se bësh ndryshim benin një gjirit, për shemë flasim për fibroadenom të gjirit, që thatë nuk paraqet problem, është tumor benin një gjirit, dhe në qofë se një fibroadenom, për shemë, nuk rritet, dhe pacientja në anamnezën e saj familjare nuk ka karcinom, gjatë jetës e saj nuk ka konsumu terapi zëvendosuese hormonale dhe nuk ka rrezik faktor, atër ne këtë fibroadenom rekomandojmë që ta ndjekim. Dhe besoj se dhe kirurgu do të pajtoj që të ndiqet. Por, në qovë se këj fibroadenom është i vogël, por pacientja ka anamnezë familjare pozitive, ka faktor reziku, planifikon shtazani, atër pajtohemi me kirurgu se duhet të hiqet fibroadenom. Dhe nuk mendoj se kirurgët të gjiri, veçanërisht kirurgët që janë profesionistë dhe që punojnë gjirin, zakonisht bazohen në kornizat e shkencës dhe rekomandimeve botërore, nuk dilet prej atyre. Dhe tani, nga njëherë, kur bëhet fjalë për kancer të avansuar të gjirit, radiologu e konstaton, pastaj onkologët japim trajtimin onkologjik dhe pastaj kirurgu operon. Do të thënë, nga njëherë, ndryshojmë atë rrugë. Rrisi tjetër tani më kujtohesh se më veç keni kirurg torakal edhe në spitalin klinik të Tetovës, edhe tani sa ju faktikisht po mundeni të dilni në ndihmë grave të asaj ane, sepse aty nuk kemi Tetovë, ne kemi edhe qytete tjera për rreth, mande edhe shumë fshatra. Po, fillon ti trajtoni tamam ashtu si që i bëjnë edhe në klinikën tonë, në Shkup këto, në klinikën universitare? Po, ne gati 2 vite, të them kështu, 2 vite sakt, së bashku me kolegët kirurg torakal, të cilët në mënyrë shumë serioze dhe në mënyrë shumë profesioniste punojnë i operojnë gratë me kancer në gjirit. Po, kancerin e gjirit, edhe pse trajtojnë edhe problemet të tjera që kanë të bëjnë me kafazin e krahrit, po sot unë flasë për kancerin e gjirit. Ne, sot po flasim, po, definitivisht për kancerin e gjirit. Kemi një bashkëpunim me të vërtet shumë të mirë, shumë korekt me to, dhe gjithë pacientët që ato i operojnë nga kanceri i gjirit, pas dhe të njëtët ne i trajtojmë në repartin ton të onkologjisë, duke u mundësuar tyre, pacienteve tona, që të pranojnë terapin me kimio, do në thë me citostatik dhe me terapi target, do në terapi molekulare, biologike. Dhe pas taj, në qoftë të se, varësish nga natyre e tumorit, ka nevoj edhe për terapi me reze, gjithmonë në bashkëpunim me kolegët onkolog të klinikës universitare për radioterapi dhe onkologi në Shkup, në kohë caktojmë terminin, i marin pacientët tonë, kolegët e klinikës, i trajtojnë edhe me reze dhe sërish në kthehen në Tetov, në repartin onkologjisë që ne pastaj të ndjekim këto pacient me konsulta, ashtu si janë protokollet tona. Këto 2 vite të fundit ne kemi arritur, nuk mund të them se tani kemi bërë një numër shumë të madh të pacientëve, sepse për trajtim onkologjik, gjithmonë nevojit një buxhet më serios i spitaleve dhe spitali ynë si spital klinikit të Tetovës se ka një buxhet të kufizuar që mund të lejoj vetes të vogël, modest shumë. Dhe aqë sa kemi mundur, ne kemi arritur që një numër të caktuar të pacientëve, modest të them, ti trajtojmë komplet. Po tani besëm se në të ardhmen do të nëna përkrahin. Regull, nëse eventualisht keni bugjetin e mjaftueshëm, a keni kapacitet për të trajtuar numër më të matë të grave me qoftë me kirurgji torakale, qoftë me terapin onkologjik? Flasim gjithë një apo jo për kancerin e gjirit, sepse Gjithmonë, nga bugjeti varet trajtimi. Ne si staf jemi të gatshëm, jemi të trajnuar për t'i trajtu pacientët tonë, edhe me stafin e mesëm, edhe me stafin e mjekëve, do më thënë. Për momentin jemi 2 mjekë specialiste, një e kemi në specializim, kemi motra të trajnuara në klinikë universitare për radioterapi dhe onkologji, dhe jemi të gatshëm si staf që t'i trajtojmë pacientët tona, por gjithë shka varet nga
Buxheti që na tani, do vije fundi vitit dhe besoj që do ndahet buxheti. Besoj që këtë emision do e dëgjoj, nëse jo, besoj që do vije rasti të takojmë edhe drejtorin e spitalit klinik të Tetovës, po pse jo edhe ministrin, drejtorin e fondit, Brejale, ta kenë parasysh, sepse, ashtu si që po thoni, keni kapacitet, por në munges të buxhetit nuk mund t'i dalni në ndim gjithë të dilnin. Gjithë njëzve që kanë nevoj, po. Gjithë, edhe pse do ishte shumë mirë, sepse shumë lehtë kanë të marrin atë. Shërbimet mjekësore, sidomos një kimoterapi apo terapi të nevojshme, edhe ashtu është një problem mjaft serioz dhe i prekshëm. Në aspektin e kushteve, thatë atë që e thatë, më vjen mirë që domethënë mund të spaku aqë sa keni mundësi, ti dilni në ndihmë atyre. Pa tjetër, terapinë keni. Po, terapinë, domethënë e kemi të caktuar, gjithmonë paraprakisht për momentin, do me thënë, unë jam udhëheqës e ati reparti dhe paraprakisht formoj një agent simbas mundësive që i kemi, se sa pacient mund t'i trajtojmë, aq kemi edhe terapi dhe deri në fund, që dalim në fund pacientëve, do me thënë. Atër, drejt për drejt, du ju ngushtoj pakës, me që jeni krye shefe e reparti, do me thënë, ne tani ju pyesim, ju pastaj do duhet të kërkoni, do me thënë, është fundi vitit, zakonisht tani bëhen ato, ndonëse kemi krizë ekonomike, energetike, që me ra, ndoshta do ndikon prap kjo dhe do kenë arsye ndoshta për të shtyar, po me gjithat, besoj se ju do kërkoni atë që ju takon. Diri tani, gjithandej kemi kërkuar, pra ndej kemi arritur deri këtu, po tani as pak nuk ndalemi dhe kërkesat tona gjithmonë rriten dhe janë reale. Tani sa do kemi... Do përgjigjen pozitivisht, do ngelet... Ngelet atyre që mund të ndikojnë atyre. Po, përgjigjese, po. Në aspektin psikologjik, doktore Isha. Zakonisht në barë botën, në gjithdo klinik, gjithdo spitali, egziston një farë loj psikologu, psikologe, ose një farë ekipi që zakonisht të dalin në ndihmë, sidomos pas ndërhyrjeve kirurgjike dhe heqjes gjinjeve, apo jo dhe zavendësimin së tyre me... ato ortopedike, kështu që si qëndroni ju me këtë, cili është komenti juaj, keni, nuk keni, duhet i tregoni pacientëve, si do i kishit komentuar ju këtë qështje, sepse edhe kjo është segment e luftës kundër kancerin gjinë, do nëse nuk përfundon gjithë shka nëse jemi me kancer në gjinë, do me të ndështal është lekt për dikend të thot ashtu si që ndoshta ne po flasim sot se ndoshta nuk jemi të prekur apo besomni që çdo kush prej neve ka dikën vetin që ndoshta në një mënyrë tjetër apo jo ose ndonjë lloj tjetër të kancerit është i prekur dhe e dim se çfarë do të thotë dhe çfarë dhimbje mund shkakton kjo. Po kur flasim për kancerin gjithash është diçka pak më lehtë se ato të tjera. Dhe ndisi mbështetja psikologjike është shumë e rëndësishme për pacientin i cili ballafaqohet me sëmundjen e panjohur të quajtur kancer. Dhe kjo përkrahje përveç që jepet nga familia, për shembull, jepet edhe nga neonkologët dhe stafi i onkologjisë, dhe që ishë motrat. Po, keni psikologa, po jo? E tani, këtu dhe shumë problem në vete është psikologa, ata duhet, se ju t'jeni onkolog. Të ne në repartin tonë, do me thënë, nuk kemi psikolog, sepse repartet, tani, Tetova ka repart onkologjik, Shtipi ka repart onkologjik, dhe Manastiri. A klinika e radioterapisë dhe onkologjisë, diku prenda para 2 viteve kanë psikologët e vetë në klinik. Do më thënë që është një investim i ri edhe aty, a o kuptum. Te ne, si repart, jemi në bisedime që një psikolog të përhudhet në repartin tonë, me qëllim që të ketë seansa me pacientët që kanë nevoj për mbështetje psikologjike, dhe besoj se këte do të arrim, sepse është një gjë që zgjidhet, po ende jemi në negociata, se si do zgjidhet stafi i menajmentit të spitalit tonë klinik. Dhe me thanë, e kemi planifikuar dhe jeni në pritja, po jo ma mërmenje. Dhe në pritja që ta zgjedhim një modalitet më të mirë për të dy anët. Me këshillat e juve, sugjerimet, komentet në adres të shikuesve rreth muajt tetor, muajt ros. Po, tetori ose muaj i rosë... Nuk duhet që jetë vetëm ki muaj, kur duhet të flasim për këtë tempo. Muaj i ndërgjecimit për kancerin e gjirit, është mirë që është së paku edhe një muaj, sepse këj muaj pastaj tërheq ndoshta, do të duhej të tërheqte, gjatë tër vitit aktivitete, gjithashtu investime, që të ngritet pos vetë dijes,
së përgjithshme kolektive dhe individuale, gjithashtu për krahjes materiale, për krahjes me staf njerëzor, domethënë me resurse humane, buxhet më të madh dhe buxhet më të madh që kjo sëmundje të trajtohet me të gjitha standardet botërore, domethënë. Prandaj, atë që do t'ua kisha rekomanduar shiqueseve tona, të cilat janë të sëmura nga kanceri i gjirit, ose kanë dikë të sëmur në familjen e tyre me kancerin e gjirit, është se duhet ta përkrahin antarin e familjes së tyre që ballafaqohet me këtë sëmundje, sepse do të kalohet kjo fazë dhe pastaj do vazhdojë jeta ashtu si ka qenë. Të bëjnë shikimet rutinore, domethënë të bëjnë ultrasonin e gjirit, të fillojnë qysh herët ta bëjnë, domethënë vetë kontrollin që në moshën 15 vjeçare, ultrasonin e gjirit që në moshën 20 vjeçare, mamografinë e parë në moshën 40 vjeçare. Nëse palpojnë ndryshime në gjirit, mos frigohen të vinë në mjek, të bëjnë biopsionin ose punksionin, sepse nuk është i rrezikshëm, por do e zbuloj sëmundjen. Nëse është diagnostikuar kancer, të mos e marrin si shumë tragjike, sepse kanceri kur detektohet në fazë të hershme, të rësisht shërohet për kancerin e gjirit. Nëse se për ndonjë arsye nuk kanë arritur që të vinë herë dhe ka përparuar në një fazë të dytë ose të tretë kanceri i gjirit, sërish do trajtohet. Dhe gjithmonë të ndikojnë në përmirësimin e faktorëve të jashtëm, atyre ku vetë si individ mund të ndikojnë. Domethënë të mos konsumojnë duhanin, në mënyrë të moderuar të konsumojnë alkoolin, të bëjnë aktivitet fizik sa më tepër që munden, gjithashtu t'i kushtojnë rëndësi aspektit emotiv tyre, domethënë të ushqehen shëndetshëm dhe të mundohen të çojnë jetë të më pastres dhe më të lumtur. Doktore Sharjosa, ishte kënaqësi që kemi sonte në emision. Unë besoj se këto informacione që i plasuat sonte parashikuesve tanë, sa do pak do të ndikojnë që spaku që kujtohet edhe njerë se kanceri i gjirit nëse diagnostikohet me kohë, si që thate dhe ju të rësisht mund të trajtohet, por vetëm nëse diagnostikohet me kohë, këtë mund të bëjmë vetëm nëse vizitojnë mjekun apo jo. Pa tjetër. Faleminderit. Unë ju faleminderit edhe njerë për ftesën. Dhe gjitha të mirat. Besoj se do i kemi edhe kolegët e juaj, kirurgët të Rakal, pse jo, vetëm gjithë një e më tepër poshtohen specialistë të fushave të ndryshme, që është knatësi për neve, se nëse kthehemi mbrapa dikur para 20-25 viteve, ndoshta keni qenë deficit si kuadër dhe kishim vështirë të realizojmë misionin. Tani ju kemi mjaftë shumë dhe besoj se do të bashkëpunojnë, si që bashkëpunuat ju, edhe kolegët tjerë të juaj. Faleminderit edhe një. Falemdrimet shkojnë edhe në adresë të juaj, në shikues të nderuar, që edhe sonte ishit drejt për drejt me emisionin Provita. Shifemi të hënën e ardhshme. Deri atëherë, mirëmbëjes, shikues të nderuar.